pasmëria e vjetër mes dy fiseve dyshohet të jetë motivi I atentatit ndaj Entiani Kulajt në Lezh. Policia gjen të djegur në rinas makinën e autorëve. Gjykata lënë në burg tre të arrestuarit për vrasjen e Liridona Ademajt. Naim Urseli siguroi pistoletën për vrasjen e gruas dhe ja dha ekzekutorit. Dhuna ndaj grave ka njohur rritje, 24 viktima janë shënuar vetëm gjatë këtij viti, janë lëshuar mbi 2000 urdhra mbrojtjeje nga gjykatat. Përshëndetje nderuar teleshikues, ky është edicioni informativ I lajmeve këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Dy persona dyshohet se morën pjesë në atentatin e mbrëmjes së të shtunës në Lezhë, ku mbeti viktim Entian Nikula. E policia gjeti të djegur mëngjesin e sotëm në afërsi të rinasit, makinën që u përdor nga vrasësit. Hetimet janë përqendruar në pistën e hasmërisë, pasi në prill të këtij viti u vran në Shëngjin edhe djali I xhaxhait të tij, biznesmeni Ardian Nikulaj. Ekspertët e kriminalistikës janë rikthyer sërish mëngjesin e kësaj të diele në vendin e atentatit ndaj Entian Nikulajt në hyrje të qytetit të Lezhës, ku edhe janë gjetur gëzhojat e automatikut. Ndaj 40 vjeçarit është qelluar 25 herë në vendin e quajtur Ura e Trenit. Fillimisht Entian Nikulaj, apo siç njihej edhe me emrin Eno Nikulaj, u transportua në gjendje të rëndë në spitalin e Lezhës, por nuk mundi të mbijetonte dot plagëve të shkaktuara nga plumbat. Me njëherë pasi kanë kryer krimin, autorët janë larguar me një automjet tip BMW ngjyrë gri, me targa të vjedhura më 29 nëntor në Tiranë. Në orët e para të mëngjesit të së dielës, makina është gjetur e djegur tek ura e tubit në Rinas. Uniformat blu të Lezhës kanë sekuestruar kamerat e disa bizneseve pranë vendit të krimit, bashkë me ato në kryqëzimin e Shëngjinit. Besohet se autorët që kanë marrë pjesë në atentat kanë qenë dy, ndërsa është konfirmuar se janë shoqëruar për të marrë në pyetje disa persona që mund të kenë dijeni mbi ngjarjen. Dyshohet se motivet e vrasjes ndaj Entian Nikulajt lidhen me hasmërinë. Kjo pasi pak muaj më parë, po në një atentat mafioz është vrarë edhe djali I xhaxhait të tij, biznesmeni Ardian Nikulaj. Ky I fundit u qellua në prill të këtij viti në mes të lokalit të tij nga një vrasës me pagesë portugez, I cili është paguar nga një antar I fisit me të cilin ishte në hasmëri. Për këtë arsye, hetimet janë përqendruar në hasmërinë 27 vjeçare mes dy familjeve, e cila ka nisur në fshatin Balldre të Lezhës. Naim Urseli, I cili porositi vrasjen e bashkëshortes Liridona Ademajt, si dhe dy personat e tjerë të arrestuar për krimin e rënd, janë njohur me akuzat në gjykatën e Prishtinës. Ata janë shfaqur të heshtur, ndërsa jashtë gjykatës, familjarë dhe gratë aktiviste kanë protestuar duke kërkuar drejtësi. Një muaj para burgim vendosi gjykata e Prishtinës për të akuzuarit e vrasjes së 30 vjeçares Liridona Murseli, krim që tronditi Kosovën. Beshorti I viktimës Naim Murseli, I cili porositi vrasjen, ekzekutori Granit Plavasi dhe kushtrim Kokalla, bashkëpunëtor në krim, bërritu në gjykatë nën masa të rrepta sigurie, ndërsa hyn nga dera e pasme për të shmangur përballjen me mediat. Asnjë nga tre të akuzuarit nuk foli përpara gjykatës. Seanca nisi rreth orës 9:30 minuta, ku ishin të pranishëm familjarët e Liridonës, të cilët dorëzuan edhe kërkesën për zhvarrosjen e trupit të saj. Po, e kem bo kërkesën për zhvarrosje, kem fol me krye prokurorin edhe prokurorin e rastit, e kem bo dhe një kërkesë me shkrim, që tash ja dorëzoj edhe juve, medjave edhe gjithve, edhe prokurorët që ja dorëzova, që rivarrimi mendoj sa më shpejt është më lehtë për familjen tonë, edhe për gjithë ata që janë të na, sepse shumica janë në mërgim, I kanë afatin shumë caktuar në shumë shkurt, edhe ata mendojnë se ka presin një rivarrim sa më të shpejt, më na lecu pak a shumë edhe dhimbin edhe Liridona, mos me meritu atë vend atje ku është, po më arë në vendin e vetë. Mija nuk e kanë kuptu hala që nana ka vdek, edhe më arë të na e kanë shumë atë letë me kuptu njëherë se shka është të ndodhë. I kanë lonë të ata sepse I ka dhe thmija vlat në imit jënë si një gjenerat, edhe me ta është duke ju kalu koha pa kuptu pa e marë mesajin. Masa e sigurisë u mbajt pa praninë e medjave. Në vendimin e saj, gjykata argumentoi se armën e krimit e siguroi vetë bashorti I Liridonës, I cili I dha ekzekutorit Granit Plava. Naim Urseli akuzohet për veprën penale, vrasje rënd në bashkëpunim,
Granit Plava për vrasje të rënd dhe armbajtje paleje, ndërsa Kushtrim Kokalla për marrëveshje për të kryer vrasje në rënd. Përpara nisjes së seancës, një grup aktivistësh protestuan duke mbajtur në duar pankarta me mbishkrimin, nuk ka paqe pa sigurinë grave. Vrasja e Liridonës fillimisht u raportua si grabitje me pasoja të vrasjes, por pak orë më vonë u zbulua se ishte një krim i organizuar nga bashorti i saj, i cili udhëtonte në të njëjtën makinë kur në periferi të Prishtinës një person i maskuar u doli përpara. Nai Murseli deklaroi se mundi të dilte nga mjeti së bashku me fëmijët, po pas arrestimit të bashkëshatarit të tij Granit Plava, ky i fundit rrëfeu se kishte kryer vrasjen e Liridonës kundrejt pagesës prej 30.000 euro nga burri i saj. Menjëherë u vu në pranga Nai Murseli si porositësi i krimit. Motivet nuk janë zbardhur ende, por dyshimet e hetuesve janë se Liridona u vra nga bashorti për shkak të siguracionit të saj në Suedi. Dhjetra qytetarë protestuan në Tiranë këtë të diel për vrasjen e Liridona Demajt nga bashorti i saj. Ata bën thirrje për mbrojtjen e jetës së vajzave dhe grave. Me pankartat në duar dhe fotografi të Liridonës, aktivistë dhe qytetarë marshuan nga Ministria e Brendshme drejt ambasadës së Kosovës. Protestës u bashkua edhe ambasadori i Prishtinës, Skënder Durmishi, ndërsa u kërkua drejtësi për Liridonën. Po ashtu ata ndezën qirin për 30 vjeçaren e vrar nga bashorti. Dhuna ndaj grave dhe vajzave ka njohur vetëm rritje. Gjatë këtij viti janë lëshuar mbi 2000 urdhra mbrojtje nga gjykatat, por institucionet kanë dështuar në zbatimin e tyre. 24 gra janë vrarë nga bashortë, ndërsa shumë të tjerë janë nështruar dhunës sistematike në familje. Etleva Bodi, Klodiana Vefa, Afroviti Peqi, Lulieta Preza dhe të paktën 20 gratë të tjera u vranë gjatë këti viti nga burri, ishburri, partneri, babai, djali apo të tjerë burra. Feminicidi vijon të jetë një plagë madhe në shoqëri. Familja shqiptare karakterizohet nga vrasje, neve akoma kemi feminicid, pra kemi një vrasje të njanshme ku burrat vrasin gratë në çfarë do lloj statusi, bëhet fjalë për nëna, për motra, për bashkëshorte, për vajza. Dhe kjo na tregon shumë që edhe pse bëhen përpjekje të mëdha, do duhet që gjitha këto përpjekje të kanalizohen ose të jenë të mëdha në të gjitha aspektet që e rrethojnë barazinë gjinore. Në kuadër të 16 ditëve botërore për ndërgjegjësimin mbi dhunën me bazë gjinore, Organizata e Kombeve të Bashkuara vëren se dhuna ndaj grave dhe vajzave mbetet një nga shkeljet më të rënda të të drejtave të njeriut në botë. Ndërsa edhe këtë vit, në rang botëror, vlerësohet se një në tre gra ka pësuar dhunë fizike ose seksuale nga partneri. Në njëra anë, patjetër kufizimet e lirisë, por nga ana tjetër do duhen edhe shumë shërbime sociale që do duhet i ofrohen familjeve, duke pasur parasysh tu pastaj dhe fuqizimin ekonomik, por duke pasur parasysh dhe aspektin kulturor. Neve do duhet merremi më shumë edhe për ushtruet, edhe me ushtruesit e dhunës. Pra do duhet ketë dhe një moment edukativ apo riedukativ. Në 10 muaj të këtij viti, në Shqipëri janë lëshuar më shumë se 2000 kërkesë padi mbi urdhra mbrojtje ndaj grave e vajzave që kanë denoncuar dhunë. Ndërsa në rajon, nga janari deri në shtator, 174 gra u bën viktima të incidenteve me armë zjarri. Ish drejtori i burgut të Fushkrujës, Durim Toska, është arrestuar vetëm një ditë pas shkarkimit nga detyra. Ai është prangosur pas denoncimeve për dhunë në familje nga bashkëshortja. 52 vjeçarit janë gjendur në shtëpinë e tij në fshatin Piskupat të Pogradecit, një armë zjarri si dhe një sasi municioni luftarak. Mbrëmjen e të shtunës, Ministria e Drejtësisë njoftoi shkarkimin nga detyra me motivacionin se Durim Toska ka thyer ligjin dhe etikën. Gjykata e Tiranës la në qeli 70 vjeçarin Maliq Marku, i cili vrau fshinjën e tij Shefqet Hasa për kanalin e ujrave të zeza në Laknas.
Marku u qëlloj për vdekje personin me të cilin u konfliktua fillimisht me fjalë, ndërsa plagosi edhe një tjetër banor të Lagjes. I moshuari shfaqi pendes për krimin në sallën e gjyqit. Prej vitesh, autori jetonte në Britani dhe kur u kthye, kërkoi ndërhyrje në kanalizimet e urave të zeza. Por sipas fqinjëve, ai nuk ishte paguar për ndërtimin e kanalit, ndaj ata e kundërshtuan. Në debate sipër, Maliq Marku hyri në shtëpi dhe pasi mori armën, hapi zjarr ndaj fqinjëve. Gjykata e Korçës la pa fat në qeli i shefin e policisë së Kufirit, Stialian Pasho, i akuzuar se lejoj kalimin e ngarkesës me drogë në Greqi. Ai mohoi të jetë i përfshirë në trafik dhe tha se nuk kishte dieni që në mjetin ku dhëtonte me një tjetër person ishte fshehur lënda narkotike. Ish shefi i sektorit të Kufirit, Stialian Pasho, u la në burg këtë të diel nga gjykata e Korçës. Kryekomisari u arrestua më 30 nëntor për trafikim të lëndëve narkotike, pasi akuzohet se ndihmoi Lorenzo Likën të kalonte 26 kg kanabis me mjetin e tij tip Passat pa ju nënshtruar kontrollit. Kur ai kaloi Kufirin në makinë bashkë me të ishte edhe Stialian Pasho, por gjatë seancës gjyqësore avokati i tij e mbrojti duke deklaruar se ai nuk kishte dieni që në mjet kishte drogë. Ai mund të jetë një veprim pa kujdes, mund të jetë një veprim në tejkalim të kompetencave, një veprim për të shmangur një radhë apo një kontroll apo për të krijuar një procedurë të lehtësuar, por që të ekzistojë trafikimi dhe aqë më tepër në bashkëpunim, do të duhet që subjekti i proceduar në rastin konkret, kryekomisari, duhet që të kishte dieni për lëndën narkotike, gjë që nuk më rezulton nga asnjë akt, nga asnjë dhëm. Mbrojtësi ligjor kërkoi ndryshim të masës së sigurisë për Stialian Pashon, duke mohuar që ai të ketë shfrytzuar në mënyrë të përsëritur pozicionin për të ndihmuar trafikun e drogës. Ka vetëm një rast që lidhet në maj, ku nga dogana ka shkuar deri në Kostur me një shtetas që është në procedim, ose që dyshohet sepse nuk di nëse është ose jo në procedim, dhe ka shkuar nga dogana në Kostur, ka marrë disa ilaçe për nënën e vet sëmur dhe është kthyer po prap, ndërkohë që personi ka pasur destinacionin e tij në Selanik. Ish drejtuesi i policisë së Kufirit me akuzën e ngritur nga prokuroria e Korçës rrezikon të dënohet nga 10 deri në 20 vite heqje lirie. Brenda pak ditësh do të nisë shpërndarja e kartave për fermerët që do të marrin naftën pa taksa. Të ndarë sipas kategorive në varësi të sipërfaqes së tokës bujqësore, në total llogariten afro 18.000 përfitues në të gjithë vendin. Nga java e ardhshme do të nisë shpërndarja e kartave të naftës për fermerët që përfitojnë nga fondi prej 1.8 miliard lekësh i realokuar në tetor nga qeveria për nevojat e bujqësisë. Përfitues do të jenë rreth 18.000 fermerë, të cilët kishin aplikuar në skemën kombëtare të mbështetjes, por nuk morën kartën e naftës prej mungesës së fondeve. Aktualisht zyrat e Agjencisë për Zhvillim Bujqësor dhe Rural po kryejnë verifikimin e dokumentacionit për ta. Ne jemi në kontroll administrativ të dokumentacionit, jemi në përfundim të tij dhe sapo të përfundoj kontrolli administrativ i gjithë dokumentacionit për të gjithë fermerët, do të marrin kartat e naftës. Aplikimet janë mbyllur, kanë të drejtë të paraqisin dokumenta shtesë vetëm aplikantët të cilët e kanë bërë aplikimin. I gjithë procesi i verifikimit dhe tërheqjes së kartave dhe litrave të naftës nga fermerët ka një afat, datën 31 dhjetor. Sa po fermerët të informohen nga drejtoria rajonale, apo në përmjet të rjeteve, apo medjave, duhet me patjetër të paraqiten pranë drejtorive dhe zyrave tona për të tërhequr kartën e naftës, e cila shumë shpejt do të filloj të shpëndajet, dhe të tërhiqen sasitë e tyre të litrave dhe në datën 30 dhjetor. Kartat e naftës pa taksa i përfitojnë fermerët që punojnë një sipërfaqe toke jo më pak se një hektar. 100% të sasisë së naftës e marrin ata bujqë që kanë sipërfaqe toke 10 hektar. Ndërsa ata që zotërojnë mbi 10 hektar tokë, përfitojnë duke u përllogaritur nevoja për naftë që ata kanë, si edhe sasinë e naftës së mbetur në dispozicion. Juglindja e vendit mbetet një nga destinacionet kryesore për të kaluar festat e fund vitit. Pronarët e hoteleve, bujtinave në Korçë dhe fshatrave turistik thonë se shumica rezervimeve janë mbyllur prej muajsh. Edhe këtë vit, shqiptarët kanë zgjedhur Korçën për të kaluar festat e fund vitit.
Operatorët turistik bëjnë të ditur se rezervimet kanë qenë të shumë të madje edhe nga shqiptarë të cilët jetojnë jashtë vendit. Bashkia e Korçës këtë vit ndryshe nga vitet e tjera I ka kushtuar një vëmendje të veçantë dekorit të festave, jo vetëm në qendër të qytetit, në pazarin e vjetër, bulevardet kryesore, por edhe në lagjet periferike. Kryebashkiaku Sotiraq Filo thot se përgjatë gjithë muajt e deri në datën 31 dhjetor është planifikuar një kalendar me aktivitete të shumta. Do të kemi edhe një kalendar shumë të ngjeshur me aktivitete ndryshme, artistike, kulturore, në teatr, në disa prej hapësirave publike në qytetin e Korçës, në pazarin e vjetër të Korçës, pra do të jetë një muaj gjatë cilit Korça do të kthehet në tërë kuptimin e fjalës në kryeqytetin e festimit të Krishtlindjes dhe të festave të fundvitit në Shqipëri për të mirëpritur edhe mira vizitorë që zgjedhin Korçën si destinacion të festimit të këtyre festave. Korça, Voskopoja, Dardha, Boboshtica kanë më shumë se 4200 vende akomodimi të cilat sipas operatorëve turistik janë të rezervuara, një pjesë atyre prej disa muajsh. Kjo ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë ndahemi këtu.